Mirë, tani jemi në minutat e rezervuar për mysafirin e radhës të programit të mëngjesit. Me mua dhe me ju në studio është Zoti Abdullah Hasani, presidenti Këshillit të Rinisë Evropiane të Kosovës. Do të flasim për panairin i cili mbahet për ndërtë 7 vjetorit e pavarësisë së vendit. Panair ky që është i organizuar nga të rinë të Kosovës për hapur nga Këshilli i Rinisë Evropiane të Kosovës, komunat e Kosovës si dhe institucionet qendrore. Për na folur më shumë rreth këtij panairi, ne në studio kemi të ftuar Zotin Abdullah. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. E tham që është organizuar nga Këshilli i Rinisë Evropiane të Kosovës, komunat e Kosovës si dhe institucionet qendrore. Kur do të fillojë panairi më saktësisht? Panairi do të fillojë sot në orën 11:00. Është episodi i dytë i panaireve që e organizon Këshilli i Rinisë Evropiane në Kosovë në bashkëpunim me komunat e Kosovës dhe bizneset në komunë të Republikës Kosovës. Këtë herë është një ditë më veçantë për shkak se sikur se edhe emri panajiri Republika Ime është edhe data e veçantë, meqense po festohet 7 vjetori shtetësisë së Republikës Kosovës, dhe me këtë gjë kemi dashur ne të rritë vendet dhe institucionet e Republikës Kosovës të kontribuojmë në organizimin dhe në festimin e këtij 7 vjetori. Do thotë edhe njëkohësisht do të ndihmojë edhe të rinjtë që krijojnë përvoja të reja për organizimin e panajirëve të ndryshme, veçmas në sektorin e ekonomisë. Pikërisht panajiri Republika Ime dhe panajirët të tjera që organizohen nga trit, janë kryesisht trit studentë Universitetit të Prishtinës, konkretisht të fakulteteve të tregtisë dhe të ekonomisë, gjë që do t'ju ndihmoj që ata zhvillojnë përvoja në organizimin e panajireve dhe kontakteve me biznese, si dhe të përfitojnë përvoja rreth organizimeve dhe mënyra të organizimeve të bizneseve të mrendshme. Për shembull, në këtë panajir do të ketë korporata të mëdha pjesëmarrëse, duke përfshirë këtu edhe Valen, Telekomin, Postën, Infrakos, Hekurudhat. Nuk do të ketë vetëm korporata private, por edhe ato publike. Për shembull, në korporatat publike do të ofrojnë edhe shpjegime të ndryshme edhe për studentët, për edhe vizitorët, që këtë herë pretendojmë të kemi 300% më shumë vizitorë se në panajirët e kaluara, për shkak se ju e dini që vlugu më i madh është në 16 dhe 17 në Prishtinë, gjë që ka qenë në një datë që domosdo na është mundsuar për që të jemi pjesëmarrës këtë event të shënimit të përvjetorit pavarësisë, në mënyrë që edhe studentët ta tregojnë veten që dinë të jenë pjesë edhe organizimit të mëdhenj shtetëror. Mirë, a ju kanë dalur në ndihmë zënës së shkollave të mesme, studentë të Universitetit të Prishtinës apo qoftë edhe atyre private në organizimin e këtij panajiri dhe mbarvajtjen e tij? Faleminderit nga institucionet e Republikës Kosovës, po ashtu studentët të Universitetit të Prishtinës që janë në grupet punuese për organizimin e këtij panajiri kanë qenë pothuajse që 60 ditë deri 2 muaj çdo ditë në krye detyrës që panajiri me dalë sa më i suksesshëm. Një faleminderit më i veçantë shkon edhe për televizionin, për Radio Kosovën, se la kalçu hapësirën që studentët në Universitetin e Prishtinës ta mbajnë panajirin atë. A do të thotë hapësira është te objekti Radio Kosovës, që është brenda ku brenda rrethojave që kanë qenë deri më deri dikur. Deri tash janë domthonë mbrëmje janë përfunduar edhe tendat edhe janë vendosur biznesin, ndërsa në ora 11 bëhet hapja solemne me të ftuar krerat e institucionet që kanë konfirmuar pjesëmarrjen, kryetarët e 5 hodave ekonomike të ndryshme amerikane, gjermane, italiane. Mirë, sigurisht që edhe vizitorët, numri i tyre do të jetë i shumë, me që është edhe në prag të pavarësisë sot dhe nesër, nesër sheshi pritet që të strëmbushet me njerëz duke festuar. Ne zakonisht për shkak të marketingut që e bëjmë, kemi pasë vizitorët kënaqshëm edhe në panajire të tjera. Por thashë më parë që ky panajër përveç që është një datë e veçantë, është edhe pritet që edhe vllogu dhe numri i vizitorëve të shtohet në qindra mijëra, them, për arsye se planifikohet që në Prishtinë, Prishtinën ta vizitojnë për sidomos me datën 17 ta vizitojnë mbi 500.000. Ne nuk presim që 500.000 ta vizitojnë panajirin, por një pjesë e tyre, me qenë se është në qendër të Prishtinës, konsiderojmë që do duhet ta vizitojnë panajirin. Po, mirë. Si Këshilli i Rinisë Evropiane të Kosovës, përveç panajirit, i cili tashmë veç sigurisht keni përfunduar me përgatitjet, çka tjetër jeni duke punuar, cilat janë projektet
më afat shkurtra. Këshilli i Unisë Evropiane në Kosovë, përveç kampanjave tjera për delikuencën e të mitërve, ka filluar kampanjen që do të filloj edhe aja sot pas dite kundër migrimit ilegal ose ikjeve që po quhet në Kosovë nga ana të rinjve, me qenë se kemi informata tani më edhe zyrtare se mbi 5500 nxënës dhe student kanë ikur nga Republika e Kosovës me familjet e tyre, gjë që numri gjithsej i qytetarëve të ikur tashmë është edhe konfirmuar dhe zyrtarisht. Mirë, ne ju urojmë punë të mbarë dhe suksese dhe shpresojmë që me projektin e radhës ndoshta të ndikoni sa do pak në ndalimin e këtyre ikeve, sidomos të trindhe dhe trejave. Nëse keni diçka për fund, zoti Abdullah. Problemi i ikjeve në Kosovë tashmë ka filluar, ndërsa ka që 2 vite e gjysmë që ju drejtohet me shkresa, ankesa dhe kërkesa, si kur që gjithë qytetarët, pa dhe ne i pak mënyrë ma të drejt për drejt institucioneve, duke ju propozuar ndoshta edhe programet të posaçme që do të angretin edhe pjesëmarrjen e trinjve në vendimare përmes institucione, por edhe rritjen e të punësuarve, por kemë hasur në nivel vesh të shurdhur dhe tash të shteti dhe bursëtasit të Republikës Kosovës, po i bartin pasojat edhe vendi. Faleminderit edhe një herë, punë të mbarë. Faleminderit për juve.